Një beach bar është përfshir nga flakët, mëngjesin e kësaj të premteje, në fshatin turistik Radhim. Me njerë pas marjes së telefonatës, zjarë fiksja e Vlorës ka mbëritur në vendin e gjarjes duke u munduar që të shuaj flakët. Objekti me struktur druri është djegur të rësisht pa mundur që të shmangen dëmet materiale të shumta pasi flakët kanë përparuar edhe si rjedhuje erës që frynden në bregdet. Pavarësisht në ryrjes së zjarë fikses në ko, dëmet nuk kanë arritur të shmangeshin, ku së bashku me objektin janë djegur edhe disa çadra dhe shezlong në plazh. Policia e Vlorës konfirmon se kemi të bëjmë me një rast ku ka ardhur zjarri nga shkëndija elektrike. Gjithashtu, sipas policisë, konfirmohet se fatmirësisht nuk ka persona të lënduar, por dëme të konsiderueshme materiale. Por nuk përjashtohet as fakti që objektit, i cili funksiononte vetëm përgjatë sezonit veror, të jetë vendosur flaka edhe qëllimisht. Për këtë arsye, policia e Vlorës po punon për hetimin e plotë të ngjarjes, ku në vendin e ngjarjes kanë mbërritur edhe grupi hetimor për të marrë të gjitha provat përkatëse, për të zbuluar më pas si rrjedhoi hetimeve, nëse zjarri ishte i qëllimshëm apo aksidental. Provat e marra në vendin e ngjarjes do t'i kalojnë gjykatës së shkallës së parë dhe prokurorisë së rrethit për veprimet e mëtejshme proceduriale.